Bora Zeman, në një nga moderatorët më të njohura në ekranet shqiptare, kanë zgjitur diskutime mes ndjekësve të saj, pasi publikoi sot në llogarinë e saj të Instagramit disa foto të reja që tregojnë një ndryshim të papritur në pamjen e saj. Në fotot e fundit Bora shfaqet me një ngjyrë të re flokësh, një kafe mjalt, të ngrohtë dhe të shkëlqyeshme, larg nga ngjyra kuqe që ajo kishte më parë. Por ky ndryshim duket se nuk është pritur mirë nga të gjithë. Disa ndjekës kanë shpërthyer në kritika, duke akuzuar Borën se ka kopjuar stilin e Chiara Titos, një tjetër figurë njohur e ekranit. Ndjekësit shkruajnë se ky ndryshim i fundit në pamje e bën atë të duket si shumë personazhe të tjerë dhe se ajo kurrë nuk ka qenë vetvetja në zgjedhjet e saj të fundit estetike. Chiara Titos është kjo, ky është një tjetër imitim i Chiaras, shkruan një ndjekës, duke ju referuar ndryshimit të ngjyrës së flokëve, që shumë e shohin si të ngjashëm me stilin e Chiaras, ndërsa një tjetër ndjekës shton: "Bora, kur do jesh origjinale dhe të tregosh stilin tënd të vërtet?" Pavarësisht kritikave, duhet të thënë që Bora duket shumë e bukur me ngjyrën e re të flokëve. Bora Zeman ndërkohë nuk do të vazhdojë me Cherry on Top për një sezon të dytë dhe është ende në diskutim për projektet e ardhshme televizive.